E! Oh, mi, oh. Fal. Kjo kur është mbranjevc, kur ja bëj shumë herët qëtu. Që, që një havera vetë. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Qa u bën, ai? A mujte? Po qolla A, jeva. a u ktheve për Gjermania? Po s'po më sheh, a? Ja, po s'po më E, U ktheva, o Naim, u ktheva. Po më kthyn, Qa? ma rasën. A të kthyn? Më kthyn, o Naim. Pse çka ndodhi kështu? Qysh s'ka ndodhi, kur e ki një rëp shpi, shpis, krejt kur e ki një rëp, një rëp budoll. Ha, Budoll, të ti në telefon cër, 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 problem është. qa të ju nisa? Ai, Naim, që të ju nis? Në telefonis ka njerë kopili dhe krisin senët. Setrën? Setrën, setrën e kom lënë këtu të ju. Që ato i mo me morë qatë setrën e. A setrën jo me marra? Po, ne, ngë. Po, ai më duket Zeneli ka fshi diçka me to. Ky setrën të më kam shia. E, po më duket nuk e di. Mos jep një reme, ca e reme bova kia dhe e lëshën në rend. Me të e virën pasqyra atë. Naim. Jem knozë në Gjermani. A punova? A, kum punu. Kum punu 3 ditë, në 4 ditë ma rasën më kthyn. Mas. Në ditën e parë që im shku në punë, u mro me punu me Ramizin. Ramizi, burri mirë sa dush. E. Ramiz, o Ramiz, pe di që po të me tonë, Ramiz. A. Ramizi këne, unë e këne. Ha. Unë nisëm me shku me punu. Edhe normal, shkum ditën e parë, u ulëm që aty me një vend, erdhe një punëtor tjetër me neve, ai Gjermani u gëzu. A, tha serioz, kompania serioze, 15 një 7 kanë mrri këtu. Aty. Kom vendos ta më shku në bakeraj, Ha. m'ja u mor naj kifle, naj kroson. Kur ka bërtit Ramizi, dyner! Ja. Dhe në në shtot sa pas e kena hongër dyner! Ti, Ma fort pak, ma. mu fuqizu ma Po, shumë. dhe ma. Në ditën e dytë, naj. Ha, ditën e Ditën e dytë më ra me shku me punu. Apet me Ramizin. Apet me Ramizin gjithë. Ja, Ramizin s'pelshojmë, on top e mojmë. Ramizi, edhe një koleg tjetër, shku me punu të një Gjerman. Pak si për pjetë naj. Ah. Edhe i thash, Ramiz, meri haletet, nisu ti se pe derdhi një ujë. Jo, po të ruj, jo, Naim, o, të Ramiz, nuk i shkom ruj, të nisu, unë pe derdhi një ujë. E derdha një ujë, pe dendhi, mo, u nisa të shkun ato. Kur ka bërti Gjermani. Ha, Ra, ha, ra, ha, ha, t'ja ke kthy ti. na, të, O, ja. A Gjermani thotë ra, ho, nein, ta ka rrjedh ujin. S'guxon mu nis. S'guxon mu nis në autoban ti me këto. O, e disha që ka ndodhë tërmet. I thash, nein, alles klar, alles klar, leise, leise. Leise i bje? Qetësi, Qetësi. qetësi, ah. leise. Edhe, ku po më thot mu Gjermani. Ja, unë e kum kryt mes më në Kosovë, Stefan Gjeqev, drejtimi për mekanik. Gjermani. Gjermani i shkon shkollë për Ja. Stefan Gjeqev, për mekanik. Edhe tha qele u bën e qela, pe këqyr, s'pe merr vesh. Kur ka prek në tuk, e ka prek. Ha. Thash, this is Albanian antifreeze. Që s'të bojna na. Na që shtë bujna me minus të qesëm, veç avull qetë. Edhe në ditën e tretë, na jem, apet me Ramizin. Që apet me Ramizin. Shku me punu të një Gjermong. Hena më aty, po kish pasor një i ri i Kosovës. Këta të Kosovës kur po vinë të ri po mërzitën. E. Tha, krejt gjomat në autobus ta jenë A konë për ditës parë janë nisin mërzita? Po, në ditën e parë, para më se, ai në promit ka ardhë, nesërin punë Gjermani, s'ki Po. qa me nejt. Ha. Edhe aty janë nisi me Psa punohet shumë Gjermania? Shumë punohet, na jem. Jo. O, na jem. Ha. A di kur pini këta në Kosovë të thonë, Gjermania është krizë e madhe. Është krizë e madhe, ë? Gjermania po do me falimentu. A ti kush është Gjermania, na jem? E, Pse pa dhe këtu qohë herët, si në Gjermani? Këtu që është herët? Po. Që është nashta te ose që është Zeneli këta? Ha. Se unë e s'quna para 12 njove. Jo. E ti në ajma po që është herët? Jo, edhe unë mos më prek këtu se qona, po këgja vonë veç unë punoj teri një të natës pastaj. O, mos puna notën se s'ta din kërkush. E prish vetën gëm ti mu. No, ma jem, më thejke ma herët. Ha. Djali jem, po flen shumë. Edhe? Mi gjem prej Zvicrës të më therke. Kush të mon ty? O, mi që ka dalë me burë. Se riskun ta len Zoti. Po. Tani ti pun ti punën vet. Edhe një ditë për ditë dhe po flen shumë, po flen shumë. E mora një letër edhe e ngjita nderë. Ju lutem mos ma prishni gjumin herët, se si po qona, po ka shpenzime. Po ka shpenzime, Po, mirë e na, ki. Po ka shpenzime, seriozisht e kanë. Pa mirë. Edhe ky djali, po Ky djali i Kosovës. Ha. Erdh aty mërzitshëm. E. Tha sheje të mërzita për Kosovë. Thash Kosovën kur dush e gjon aty. Ti jo me provu vetën, mush me dhez, dhez, mos mush kthehesh Afërdita përsëri në fshat. A kujtohet e? Se Kosovë, Kosovë se ka hi ujë në dymitën, nëna e. Po, dhe po. Ti mu i ka hi ujë në dymitën, edhe në rregull, jem, tash ka ta ka dole stabilizuar, ashta, edhe. Jena shku me qëtat Kosovës aty me punu te Gjermonka. Ha. Gjermonka aty, dol kaloj aty me një fustan shkurt. Edhe po thot ky që i Kosovës, se këta po të ishin shpejt. Ha. Tha, kur hajna buk, Ty be thash vlla, thash, kanë 12 një, thash se kjo Gjermonka e ka shti një tavë me orez edhe dhe ka qika. E ka qit aty. Po, e tha dejsa ta bo një punën, ta tani vija u biqa tavën me orez. Edhe rregullojnë. Kur u bora 12 një, Ha. na jemi më shkune, e kom zerë sallamën, krak, bukën, klak, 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 po hajna, aj Kosovës hala s'hënke, këqyrke. Ha. Pse s'po han, thash ti që po pret? Unë e tha s'po ha, tha se pe pres qatë tavën me orez asaj gjë. Ka menu aj që është e nona aty m'ja po Eh, tavën me orez se eh, ka nërë dha gati eh, që ja, e klësh. vështirë, e vështirë. Leona e më përkut një Gjermonka e ka arkitektin ta bën alesla. Ha. Edhe ati çfarë fenomeni e kom po në Gjermani. Ha. Pes vllazni. Gjermana shqiptar? Shqiptar, A shqiptar, po? Pes vllazni shqiptar të lidhun bashkum fort. Veç i ka thirrë nona vet, evlad nuk jo mirë dëni me më qu në spital. Tet pes vllaznia të pes kerrëv. Telefona. Kejtë spitali. A, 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 dhe ata 220, 221? 200, 221. 200, Krejt shku te spitali mas nonës. Ha. Nona në shpi. Se ka marrë asë njonin. Po se ka marrë asë njonin, se ka lënë nonën me bija. Ha. Nonën do të me këqyra burr, njoni për vllaznive do të me mojt. O, E. qështu na e? E bija që bëjshin? Bijat kajshin. A ka ishin prapa? Nona ka mjet vet. Vllaznia janë shku me në spital me po nonën. Po nona te shtëpia. Nona në shtëpi. Leve na e por zotit. Edhe na e. E, e, e pse të kthyn krejt në fund, qa u bon? Qysh pse më kthyn? Hmm. O, më xuni pronori i bë deklaracion asonit më xuni n'skele. Ha. Tha o Rahim, ti e tha burri mirë sa dush. Djali mirë sa dush, tha po nuk ke për të une. Ha. Atë kam nëj cent borxh. Ty be thash asnjë cent s'ma ki borxh. Çi ki nevojë, tha sa problem, tha t'jap monedhat, veç kallzëm diçka, tha, apo ta merr menja që je për qet punë? Ty be më do ke vetja forcë, ja bëjsha, ksh, Hasani, Po. ksh, Hasani. Hasani. Po ja, ai shkon të më përcjell. Tha vazhdimisht ta porrin me telefon skele. Ja. Po më thirr ke gruaja në em. Qa thoj? A ti njeri u kënaqe në Gjermani, Ah. senet i ke bu, këtu po thujnë në Kosovë s'pe merr gruaja në Gjermani, unë si po ta bu një javë ditë që po ta shku në Gjermani. Edhe grota, ti që bëjnë presion. Edhe ti shefi ke i mesin. Sa për me nejt snap, për me nejt telefona, ta kthev në Kosovë, internetin e ki të fort, punoni në Kosovë, rrini që aty tha në Kosovë. Për këtë tha du me punu. E mami i thash Naim nëse më lën me vazhdu emisionin, thash te vita marr setrën. E valla setrën veç duhet me kërku. O ne, a shkujnë a e lypëm setrën kërë shumë? Se problem më Naim. Së Gjermania për mu. Dhe kemi kaluar në momente promocionale. Zonja Zotri do të vijë në vazhdim për të promovuar këngën e tij, një djalosh e bukurosh e këngëtar i jashtëzakonshëm mik i Odeonit për ju, për ne, për të gjithë, Ylli Behluli. Hajde Ylli. Odeo. Si Ylli? Mirë, mirë, faleminderit. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Si po shkon puna? Mirë, mirë. Çka çka punon? Punon në spital? Po, në Teknik kirurgji. medicinal? Po. Në kirurgji? Në kirurgji. A, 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 ju keni shumë punë aty kështu. E, Injeksione a jep shpesh? Absolut, rutinë ditore. A, se, a din ti që dikur në Rahovec është na gjaria, papuqet me vija, doktorica që na ngjet në ekcia. Mirë. Ylli, a, a, a po studion? Po, po jam studime, jam vitin e tretë tashmë, afër Çfarë po studion? përfundimit. Ë, infermieri dhe A, infermierin, po, do më thonë, po vazhdon. Po. Në botën time je, qëndroj besnik ti, edhe këndo edhe puno Po, atje. feks. Jo Dhe- si unë që e lash në... Dhe do të vazhdoj edhe tutje ku edhe jam duke punu si teknik i anestezionit, do me A thonë. teknik i anestezionit. A, ti nesër, se kemi shumë nevojë për Feks. anestezist jemi, apo na ikun gjithandej. Mirë, Ylli, pa promovojmë këngën tënde, që quhet? Zdu selam. Zdu selam? Po. E, po mirë shumë. Kush e ka shkruar tekstin? Ë, tekstin e ka bo një bashkëpunëtor nga Ferizaj, e Don Sejdiu. Ë, muzikën e kam punu unë, vjen melodike. Vet. Po. Pa të majt kërkush hiç. Hiç, askush, Kështu kështu rren. Bukur shumë. Ë, ndërsa orkestrimin e ka bo shoku jam Egzon Baraliu, Antak Studio, Egzoni. që e përshëndesim, Egzonin. Aha. Apo se ekipi e njohin se takohen në dasma këtu në në mbrëmje. Familje e bukur këtu në Bukur shumë. Je i kënaqur me këtë realizim po. komplet? Çdo herë jemi duke u forcuar, duke përmirësuar, kështu që kaloi kjo vera, pa të dasma? Super. Super, a? Një verë shumë e mirë, kështu që edhe vera që po na pret është duke u përmirësu edhe S'dojna po mi kallxu numrat veç mirë jemi, po, a? Super. Domethënë mirë jemi me dasma. Çdo herë mirë e ma mirë. E po bukur shumë. A e promovojmë? Patjetër. Po Faleminderit shumë, kështu që edhe një herë. Edhe kërkojmë falje se ti po ngutesh me u kthy në vend punës. Faleminderit. Skena për ty.